Shoqata Kombëtare e Miqësisë dhe Bashkëpunimit Shqipëri-Itali, me drejtues Nikol Leshi, i ka akorduar titullin antar nderi Zotit Franz Zima, ish drejtues i uzinës së superfosfatit në Laç Kurbin, si dhe nderi shoqatës pas vdekjes, Zotit Francesco Selala. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin antar të shoqatës dhe personalitetet të shquara të Kurbinit. Nikol Leshi, drejtues i kësaj shoqate, shprehu mirënjohjen e tij për personalitetet që kjo shoqatë nderon. Që të bëjmë një ceremoni dekorimit për dy nga personalitetet të veçanta që ka rreth Kurbinit. I jo sot, po prej shumë vitesh që ata njihen nga gjithë popullata Kurbinit. Ata janë Zoti Franz Zima, shpresoj, edhe Franz Selala pas vdekjes, një nga njerëzit e mirë që ka pas edhe Këshilli i Bashkisë dhe Kursisaj. Po filloj nga Franz Zima, edhe kudash i ka qenë atje, vetëm se ka shkëlqyer si intelektual mjaft i mirë. Ai ka dorëzuar titullin nderi shoqatës Zotit Franz Zima, ku ky fundit e cilësoi si një vlerësim të punës së tij ndër vite. Atëherë ofti Zotit Franz Zima, asambleja shoqatës vendosi të jap titullin antarnderi Zotit Franz Zima, ish drejtori i Uzinës Superfosfatit në Laç Kurbin. Kryesia e asambleja shoqatës kombëtare të Miqësisë dhe Bashkëpunimit Shqipëri-Itali ju nderon me titullin antarnderi të saj. Ju si një specialist i fushës së ekonomisë, dërvite në rreth në Kurbinit, keni treguar vlerat veçanta si intelektual, drejtues dhe profesionist, duke përshtatur edhe ekonomisë tregu. Si një njohës i mirë në fushën e drejtësisë, ku ju keni punuar drejtor, ju jeni një mik i nderuar i shoqatës kombëtare të Miqësisë dhe Bashkëpunimit Shqipëri-Itali. I ju dhe kryesisë, për mua është një nderë, a respekt, shoqata e juaj, unë jam punu me djekë më të, ka dhonë kontributin e vetë si u lidhëse e Miqësisë midis Shqipërisë dhe Italisë. Ndërkohë titullin deri shoqatës për Zotin Francesc Selala ju dorëzua familjarëve të tij. Deri i shoqatës, Zoti Francesco Selala, pas vdekjes. Kryesia e asambleja shoqatës kombëtare të Miqësisë së Bashkëpunimit Shqipëri-Itali ndalon me titullin deri shoqatës pas vdekjes, Zoti Francesco Selala, ish kryetar i Këshillit të Bashkisë Kurbin. Ne si pjesë e shoqërisë civile e ndjejmë për detyrë të ndërrojmë për sa shëndet të tilla të shquara për kontributin e çmuar që ata kanë dhënë në shoqëri duke lënë pas një tresar të çmuar të saj. Gjithmonë do të mbetet pahavor për familjen, kolegët, miqtë dhe kurbinët. Aktiviteti vijoi me diskutime, ndarje mendimesh dhe përvojash mes personaliteteve të pranishme.